Të flasim dhe për emocionet sportive, të flasim për muzikë dhe për sport në kohë të pandemisë të COVID-19 është edhe një nga rekomandimet e mjekëve. Por edhe kur kombëtarja ka sfida të rëndësishme, sigurisht që vëmendja është më e shtuar. Por shto këtu në fakt dhe atë se çfarë ndodhë me të rinjtë dhe sa shpresdhënës i janë ata, dhe kjo është mjaft e rëndësishme. Ne praktikisht, edhe pse nuk kemi një performancë të shkëlqyer, po bëjmë futboll me stadiumet bashkë. Nuk ndodh vetëm për Shqipërinë, ndodh kudo dhe në kompeticione jashtëzakonisht të rëndësishme. Në fakt, nesër kombëtarja do të nisë një aventurën në ligën e kombeve. Do të flasim edhe për të rinj, sikur të thash, do të flasim edhe për pasojat e Covid. Ikona e futbollit shqiptar, Nevil Dede, është në një komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndes Nevil. Përshëndetje. Çfarë përshpërish ke për nesër? Nisim kështu. Shpresoj që ne jemi favorit, por gjithsesi në periudhë gjatë pushimi kanë pasur shumë kohë larg njëri tjetrit lojtarët e ekipit tonë kombëtar. Besoj do bën diçka të mirë, por gjithsesi duhet parë. Ne përshpërimet tona janë të mëdha. Duke pas parasysh që ti lojtarët e kemi, nuk na mungon askush. Gjykimin tënd, kemi një performancë mirë, se tani, po thuaj se jemi në një edicion i cili konsiderohet zhgënjyes, Ky është një kompeticion që fillon në Rishtas. Në vitin e kaluar, sezonin e kaluar, Liga e Kombeve nuk foli mirë për ne. Por mund edhe të pritet, ne jemi një vend i vogël që mundohemi të ecim hapa në ngadalë, po të sigurt, dhe besoj deri në këtë logjikë që më thash, ne jemi ok, mos harrojmë që klubet shqiptare janë kualifikuar të gjitha si asnjëherë tjetër në Europa League. Dhe kjo jep një shpresë më të madhe, plus të gjithë lojtarët tanë të ekipit tonë kombëtar, ata janë bërë lojtarë të rëndësishëm në klubet e tyre. Plus dhe prurit nga poshtë, nga ekipet e vitit 2019 në radhë janë shumë të mëdha dhe nga vitin e vjetër besoj që gjithçka dhe përkthehet në pozitivitet të madh për futbollin shqiptar, por edhe për popullin shqiptar, sepse është ushqim siç e përmendëm, futbolli për çdo popull. E kuptoj. Ndërkohë, më lër të citoj profesor Duro, një trajner i njohur i futbollit dhe i zëvendës tekniku i kombëtarës, dje ka thënë në Report TV, kolegët që merren me sportin kanë rritur të marrin një intervistë dhe i ka thënë se kombëtarja aktuale është shumë cilësore në raport me kundërshtarët në grup në Ligën e Kombeve, që referohet pra siç dihet Kazakistanit, Bielorusisë, Lituanisë. Keni ju një koment si e shihni këtë opinion apo qëndrim që ka thënë? Ka thënë një të vërtetë. Unë pak më lart e përmendë të gjitha këto. Lojtarët tanë janë titullar kudo. Domethënë duke filluar që janë kapiteni i Nilsaj, të gjithë tjerët në radhë janë lojtarë titullar. Kemë shumë lojtarë Serie A, Bundesligën gjermane, kemi lojtarë të rinj që vinë nga ligat e tjera. Por që në të ardhmen, jo se do janë surprizë, se opinioni i shqiptar dhe sidomos ata që ndjekim në vëmendje futbollin, i njohim. Gjitha këto japin shpresë edhe Duro, në bazë të këtyre informacioneve dhe analizave, ka dhënë opinionin e tij që për mua është pozitiv dhe është i vërtetë. E kuptoj. Ndërkohë, trajneri në çdo grumbullim sjell risi në fakt me lojtarët e rinj të kombëtarës. Si trajner ekipit U19 të përfaqësuesës Kuqizi, si ndikon kjo? Pra është një strategji e federatës apo individuale e trajnerit dhe a ka vend për bërë diçka më shumë? Jo, deri tani unë mendoj që bashkëpunimi është shumë i frytshëm. Trajneri i re me gjithë stafin e tij po bën pamundur që të thithin sa më shumë elementë ri. Rasti më i fundit që nuk është korrekt ta përmendim, por është evident, është në kombëtarin A, një lojtar i datlinës 2003. Në Çepele, ne kemi 2 vjet që kontaktojmë me familjen dhe me djalin. Por ai ka qenë gjithmonë pjesë e ekipit kombëtar të moshave të Italisë. Në fund fare, ai që mund të arrit bindi më kollaj se gjithë ekipeve tona të moshave është kombëtari i madh A, sepse pastaj mburresh dhe janë qenë në vëmendjes. Që ai është thirrë nga reja dhe ky është një nga ato raste ku bashkëpunimi është më i frytshëm. Kjo është strategji që Federata Shqiptare e Futbollit ka disa vite që e ka bënë zbatim dhe ne po mundohemi që të kemi sa më pak firma. Por mos harroni një gjë, që në futbollin shqiptar nga vitin vit do ketë aq shumë prurje dhe element cilësor nga gjithë Europa, po sidomos nga Shqipëria, që nuk do jetë më problem apo kush ka panik apo ka dilema që thotë se na ikon një lojtar një shqiptar i Kosovës apo një shqiptar i Maqedonisë. Ne do kemi aq shumë lojtarë dhe puna është aq kolosale dhe aq e rëndë, besoj është fokusi kryesor i Federatës Shqiptare të Futbollit. Do kemi lojtarë
pa fund dhe gjithmonë sa më shumë që të farë. Dhe kjo është pak më mira, me gjithatë, kënga futbolistët që ka aktualisht komtarja u 19, do të shojmë shumë shpejt në komtarena. Unë e di që të da keshë të vështirë ose s'do pranosht mja për shemra, po të pak të në lërgjit që ka të kuptohet se janë shumë të ataj që puna shohin dhe do jenë me zemër ndorë. Rasti Broja është evident. Broja një markë se mars 2019 ka debutuar për të parë në komtarën në 19, që nga i momente e ka shënuar regullisht si për komtarën në 19, për komtarën në 21. Dhe në momentin e parë që Reja pati mundësin për të thirur, e ka thirur, a ishtë pjesë e komtarës tonë A, nuk për shka kartonash në kompeticion e fundit të 19 e saj mori karton të kuqe dhe nuk është pjesë e gatshme për Bielorusin. Po pesoj me Litvanin e do jetë një ngarisit. Pra, kjo është puna e mirë e strategjit e federatës, bazët e stafe për kafse, që sa më shpetjet e mundë, detarat të qëmë lartë. Pra, nuk është e thënë që gjdo vit, apër në gjdo moment e do qëmë detarë nga 19, apo 18, apo 21, që direk o tajna. E nëcishme është ne përzjedi më të mirë dhe ata që realisht kanë dëshirë të kontribuojnë për flamurin. Mos ta bëj kaq pesimist, thuaj unë një fjalë që ndoshta edhe mund të nxisin se jemi në Covidi, jepi edhe pak zemër. Megjithatë, a është premtuese ardhmja duke parë futbollistët që kanë për duar që po stërvit aktualisht? Unë po flas me optimizëm shumë të madh, jemi sinqertë, dhe ndoshta dikush që një futbollist gjitar thotë ky po fantazon. Nuk po fantazoj, po them emra lojtarësh që janë në klube shumë prestigjioze. Rasti i më parëshëm që përmënda, po ka dhe rastet tjera jo në Bayern Munich, apo në klube shumë më të mëdha. Më të mëdha, dhe më thënë në të njëti nivel. Janë pjesë shumë a afer të komtarës të ona. Por, gjithësit duhet kalojnë shkallët një nga një. Pavarësisht se sot ata janë mund thiren në një moment për shkak strategjisë të zjedhën nga federata dhe me stafi për katër, me në kryere. Por, këta lojtarë dhe më thëmë me pak fjallë gjithë përgjurë, do të thëmë të fjallin që do të bëjnë shkollën nga klasa parë dhe nga klasa nuk mund qëjnë nga klasa parë nga klasa në direkt. Neville, ti punon me të rinjtë, sigurisht je ikon, unë e kuptoj gjithë profesionalizmë, me gjithë atë, si ka ndikuar, se përveç se duhet t'jesh pra teknikë dhe duhet t'ja përshë ato bazat dhe duhet të trajnosh pikërisht të ardhmën e futbolit, si ka ndikuar Covid, qëfar ti ke parë të këta të rinjtë dhe, apo investoheni ndoshtë të tek ana psikologjike, se janë ashtë të ndërlidhura me njëra tjetërën? Që në fillim të marsit, të jemi sinqertë, të gjithë pra njerët, duke përfshirë dhe vetëm brënda të ekipe komtare për kace, të moshëve për kace, ne kemi qenë pra lojtarët, kemi komunikuar me ta personalisht, si brënda Shqipëris, apo dhe jashtë Shqipëris. Jemi munduar që t'i qëndrojmë pra, për çdo problem që ata kanë, pavarësisht se shumica atyre nuk është se kanë probleme shumë të rëndësishme, apo thelpsore që kishin nevoj për ndimën, apo për mbështetjen tonë. Por në fund fare, ne i kemi qëndruar pra. Kemi qëndruar pra një vetëm nga ana psikologjike, po dhe nga ana profesionale. Kemi munduar që përmjet sajtës zyrtarë të datës shqiptarë futbolit, kemi ofruar disa ushtrime specifike që në mars, që në përmënda kushtet e shtëpis, sepse të gjithë në banim mund se si filloj kjo pandemie dhe ishte pa të bonë për shdo të nga ne, jo për njërët civil e jo mund për ata që merë me skor që dalin qdo dit dhe ushtrohen një herë apo dy herë në dit. Pra gjitha këto, ne si institucion, për edhe trajnjerë për kasin, jemi munduar të ishëm sa më të afërt, sa më të vërtet dhe sa më profesional. Besoj që ajo periudhë i ipu dhe besoj që nuk do të thehet më. E rëndësishme është që në qeshorë futbol i uri të fyre, pa tifos, me keqarë dhe mund të themi këtë vizit, se gjive në ngonë që ne të shkem të shiojnë, sepse është ushqim, si që përmonë dhe ju, për popullin, por e rëndësishme është që po ushtrohen, të gjitha klubet janë në funksion të plotë tyre, dhe në bast klubeve, varemi dhe ne si trajnerët e ekipeve kombëtare, apo si ekipeve kombëtare. Dhe e përmonë dhëtë pak, e cekët pak, me gjitha të, si ndikon dhe si është të bësh futbol, të bësh ndeshje, pa mbështetje, pa tifoz, nuk është vetëm fenomeni, o në e gjithë bota në fakt në këto kushte është, po si e keni parë, pra qëfar ka shkaktuar?
Si ka ndikuar? Unë, ne që merrem me futboll, mburemi është një shprehje shumë e bukur që më pëlqen shumë. Atë që arti apo kultura mundohet ta bëjmë me minuta apo me orë të tëra, në një fraksion sekonde, sekonda e bën futbolli, pra të jep një adrenalin momentin që shënohet një gol. Pra nuk e ka arritur askush deri në sot sa di unë në histori. Ndoshta kjo shprehje është pak evazive apo abuzive në thonjza, por më pëlqen shumë. Futbolli luhet për njerëzit dhe është për njerëzit faktikisht, sepse të gjitha benefitet që merren mbrapsh i merren nga njerëzit, si pagesa, si famën apo si edhe respektin që merren nga ata. Pra nëse njerëzit nuk janë, ti nuk je i prekshëm në kuptimin e mirë të fjalës, pra ata nuk e ndjejnë, as ti nuk i ndjen ata. Por gjithsesi media, ku edhe ju bëni pjesë, është një faktor shumë i rëndësishëm që mbështet pa fund dhe pa masë. Është një marrëdhënie reciproke, do thoya unë. Duke filluar nga klubi që prodhon futbollist, që prodhon futboll, njerëzit që e shijojnë dhe i mbështesin, që janë burimi kryesor apo paguesit më të parë, është si puna asaj që është shkruar në një monedhë, i paguhet prurësit më të parë. Pra futbolli i paguhet tifozëve. Dhe tifozët e paguajnë futbollin, pra është një marrëdhënie reciproke. Pastaj në fund fare merrni pjesë dhe ju që mbështesni me lajm apo me transmetimin direkt. Udhe, për pare se të mbyllin, ke patur raste personale me të rinjë të cilët kanë dyshuar ose janë prekur nga COVID, duhet të rikthehem në kohë kur ne gjithë e kishin panjohur dhe nuk dinim se çfarë realisht ndodhte. Jemi sinqert, jam i lumtur që nuk njoh as kënd, jo vetëm futboll, po nuk njoh as kënd. Dhe në ambientin ku unë jetoj dhe vazhdoj të rinë në këtë moment, nuk njohim as kënd. Në futboll jo e jo. Jo e jo, dhe duroj dhe shpesuaj që gjithmonë mos një askën, ta kem të fatë dhe të vazhdoj jetën normale. E shumë rëndësishme. Pa diskutim. Falimderit që ishe me ne për gjithë fjalet e mira, për shpresën që na ke dhënë për optimizmin, se është e rëndësishme në këtë ditë. Punë të mbarë, falimderit edhe një herë. Mirë, zhvendosem me një herë pas emocioneve sportive, të cilat na i solli pra duke bërë një analizë ikona e futbollit në Vildete, tek aktivitetet të cilat kanë të bëjnë me jetën tonë të përditshme.